Kulaçat gati. Ku ne ja ke gatu kulaçat? E Rogerti të mirë që po pa ngucin Shëndritin. O, Zot, Shëndriti është një prej atyne që për mbanë qëtësin nivelin e edukatës që e përgëzojmë që e përmende, dhe bravo i qoftë për nivelin e edukatës që për përfaqëson dinjitetshëm një djalë të shembullor, të edukuar. Kulaçat, brumin e kemi lanë 20 minuta, 40 minuta. Jemi kthy, kemi bë kulaç edhe e kemi lanë 15 minuta edhe tash në këtë pjesë që i thojmë, na thojmë kanë ardhë, mjaftueshëm, nuk di që shtoni te jo, në të qana ne ka jo, na Drenica thojmë ka ardhë brume, kështu që tash është koha për me pjeka, po. Po. A pjeket në temperaturë më të ngadalshme? Ma të lartë, edhe 15-20 minuta duhet më pjekë shumë shpejt. Okej, ma shpejt. Se i bëjmë pak ma të hu. Okej, u bë. Dhe pitakat e iftarit tani janë gati.